zyrtari i lahutës shqiptare në UNESCO përbën një moment historik dhe një arritje madhore për kulturën kombëtare shqiptare. Ky instrument i lashtë, i ruajtur dhe i kultivuar ndër shekuj në trevat rurale shqiptare, përfaqëson një nga format më autentike të shprehjes së kujtesës historike dhe ka përcjell vlerat e trimërisë, qëndresës, besës dhe nderit. Kjo traditë është ruajtur brez pas brezi në krahinat e Malësisë së Madhe, Dukagjinit, Malësisë së Gjakovës, Rrugovës, Drenicës, Plavës dhe Gucisë. Mos po mendoj lahuta, kur kemi parasysh edhe një diçka madhore që ka ndodhur, domethënë së fundmi, ku shpallja e lahutës, këndimit epik dhe e prodhimit të saj të lahutës si pasuri botërore, domethënë mbrojtje të UNESCO-s dhe furtur në listën e trashëgimisë kulturore për mbrojtje të veçantë. Kjo është një diçka jashtëzakonisht e madhe që i ka ndodhur kombit shqiptar në të gjitha trevat, ku padrejtësisht jemi të ndarë për momentin. Një gjë e tillë, domethënë, ne duhet konsideruar edhe konsiderohet që lahuta nuk është thjesht një instrument. Si kur lahuta e dim si është lahuta, si duket lahuta, sepse ato e mësojnë që në librat e klasës së 6 të shkollimit fillor muzikor, ndoshta edhe ka pas fat dikush që ta ndëgjoj tingullin e lahutës si duket, mirë po lahuta është vetë historia e popullit tonë. Është kronike qëndresës, e nderit, e lirisë, të cila është transmetuar, është pasuruar brez pas brezi dhe ka qenë zë i popullit tonë. Njohësi i muzikës Kastriot Sada thekson se pas njohjes së lahutës nga UNESCO, është detyrë kombëtare që kjo trashëgimi të mësohet dhe të inkuadrohet si lëndë e veçantë në arsimin shqiptar. Ne tashmë kemi edhe një detyrë kombëtare që ta mësojmë lahutën. Pse jo të hapim edhe një drejtim të tillë, sepse bota tashmë e ka pranuar si një diçka, si një vlerë universale, jo vetëm e kombit tonë. Pra jemi shumë me fat që ka ndodhur gjatë tillë, ndoshta edhe kjo mund të na ndihmojë neve drejtuesve të shkollave muzikore që të bëjmë një haptutje dhe të kërkojmë në komisione të ndryshme në Ministrinë e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit që të futet pse jo ose lëndë zgjedhore ose si lëndë obligative lahuta dhe instrumente tjera popullore, të cilat janë shumë atraktive. Pra një detyrë enkas është pedagogëve e shkollave të muzikës që të ndërmarrin këtë hap. Megjithëse është një simbol i trashëgimisë sonë kulturore, lahuta mungon në shkollat e muzikës në Kosovë. Asnjë shkollë tjetër në Republikën e Kosovës dhe Shqipërisë. Sepse duhet nuk është e qëllimshme, mirë po duke marrë parasysh se shkollat e muzikës funksionojnë në zhanrin, domethënë të muzikës klasike, janë të hapura ato drejtime, ato instrumente të muzikës klasike standard. Kjo ka qenë arsye, nuk është asnjë arsye tjetër. Për më tepër është gjithnjë më vështirë të gjendën profesionistë që e luajnë lahutën. Ndoshta sikur instrument popullor i cili ka qenë nuk është lehtë të interpretosh. Kjo është ndoshta një prej arsyeve, edhe unë po them që ne drejtuesit, ne kemi një pikfaj tek kjo punë, që pyetjen që e parashtrove. Kjo është bërë pa asnjë qëllim, pa asnjë tendencë, kuptoni shumë drejt, mirë po ndoshta duhet iniciativa, ndoshta duhet shtysa nga ana jonë e drejtuesve të shkollave dhe jo vetëm, por edhe institucioneve tjera, sikur Ministria e Arsimit, po ashtu edhe Ministria e Kulturës. Lahuta është një instrument druri me një tel, me trup të mbuluar me lëkurë dhe qafë të gdhendur, i punuar zakonisht nga druri i panjës ose arrës. Mënyra e saj e interpretimit e veçon lahutën si një instrument unik. Tingulli, forma e saj, mënyra e interpretimit, teknika e saj e shumë gjëra tjera. Lahuta ka qenë zëri e pikës shqiptare, instrumenti përmes të cilit janë përcjell eposi kreshnikëve, baladat heroike dhe rrëfimet e traditës veriore. Mesazhi janë, vetë fjala epik të gjithë e dim çka do thotë, sepse aty kemi mësuar që nga shkollimi fillor, e për shembull ne në shkollat e muzikës kemi pas edhe lëndë folklorit muzikor, të cilën mbajnë edhe nxënësit tanë në klasën e 10, në të gjitha shkollat e Republikës së Kosovës, mirë po për lahutën dhe për këngët epike mëson dhe nxënësit e shkollimit në klasën e 6 dhe në klasën e 7, në shkollat e përgjithshme, por
ndoshta nuk i kushtojnë as shumë rëndësi të madhe të fokusohen më shumë në këtë instrument, ndoshta për arsye se nuk kanë dëgjuar, nuk kanë pas fat të ndëgjojnë shumë me këtë instrument duke interpretuar. Unë gjatë bisedës së cilën ne bashkë kishim më herët, unë ju tregova që në kuadër të ditëve të nëntorit të cilat u zhvilluan në Gjakov, sopranoja e njohur botërore nga Shqipëria, Ermonela Jaho, isha shumë i gëzuar, i pasionuar dhe i emocionuar kur e pash që një lahutist nga Deçani ishte pjesë e pothuajse tërë veprave të cilat i këndoi Ermonela Jaho, si pjesë hyrëse dhe jo vetëm. Ndoshta ajo dhe evente të tilla na bën që ky instrument të njihet edhe më shumë, sepse nuk është faji i nxënësve, është faji i të gjitha institucioneve të cilat janë të thirrur për një gjë të tillë. Është faji edhe jonë, të cilën ndoshta nuk e kemi ngritur zërin sa duhet, unë po them për të futur këto instrumente në pjesë të kurrikulës së plan programeve muzikore, mirë po, me që tashmë është njohur ndërkombëtarisht, është në mbrojtje domethënë të UNESCO-s, si trashëgimi kulturore dhe mbrojtje urgjente, tashmë do ta kemi të gjithë në të lehtë për t'ju përveshur punës dhe të gjejmë modalitete të ndryshme që lahuta dhe instrumente tjera popullore të jenë pjesë e pandorë institucioneve muzikore dhe vetëm. Lahuta tashmë do të jetë një ambasadore kulturës shqiptare duke na përfaqësuar dhe promovuar globalisht. Jo dini që edhe vitin të cilin lam pas dhe jo vetëm, shtetet përreth dhe shtetet të cilat jo nuk na dojnë shumë të mirën, po du me tingëllu pak më botë, janë munduar që ta përvetësojnë këtë instrument. Edhe unë në ato momente, duke lexuar dhe duke përcjellur komunikata të ndryshme, sidomos të profesorit të nderuar Vasil Tole, i cili është marrur shumë në këtë drejtim, kam pas frikë të them të drejtën që ndoshta mos e humbëm shansin që të promovohet dhe të ruhet në fanatizëm. Kam menduar që është vonë. Mirë po, kjo do të jetë si shtysë për ne dhe një mësim shumë i mirë që gjanat mos t'i lëmë në momentin e fundit, sepse ndoshta do të jetë shumë vonë për t'i ruajtur gjanat tona autentike të cilat i kemi. Jemi shumë e fat që një gjë e tillë ka ndodhur të ne. Ai i ka inkurajuar të gjithë kompozitorët që të përdorin lahutën në veprën e tyre. Për shembull, një kolegi imi, i cili është kompozitor shumë i njohur në Kosovë, Krishni Kaliçkaj, në veprat e tij serioze ka inkuadruar lahutën. Dhe kjo do të jetë shtysë tashmë që edhe kompozitorë të tjerë, qoftë në muzikën klasike, qoftë në muzikën bashkëkohore, kontemporane, do t'i nxit dhe nga këtu fillon promovimi dhe është detyrë se cilit kompozitor dhe jo vetëm që ta promovoj sa më shumë lahutën dhe instrumente tjera popullore tona. Kastrioti thot se lahuta ka fuqinë të zgjojë tek ai një ndjenjë të papërshkrueshme, atvetarie që dridh çdo qelizë të trupit. Më vjen mend shqiptarizmi, të cilin rrjedh në gjakat tonë. Dhe vjen mend çdo gjë. Them të vërtetë më emocionu jashtëzakonisht shumë. Edhe shkrimin e parë të cilin e kam pa tek profesori Vasil Tole, cilin e kam edhe mik dhe përcjell shkrimet e tij, edhe po ashtu tek është ambasadore vajza e Ismail Kadares, e cila dhe ajo kishte shënuar gjëra gjatë edhe ka një kontribut jashtëzakonisht të madh. Edhe zonja në fjalë, edhe profesor Vasil Tole, edhe të gjithë të tjerë të cilët kanë kontribuar për një gjë të tillë. E ndoshta aq më shumë ne të cilët jemi rritur në një kohë të pakohë, sepse jemi rritur në ankth, në frikë edhe në reprezalie. Unë vetë kam qenë, domethënë, në datë 7 maj të vitit 1999, pjesë e një grupi ku janë ndarë pothuajse të gjithë meshkujt, ndoshta kemi qenë 3-4 që kemi pas një fat në fatkeqësi që kemi shpëtuar, ku të gjithë të tjerët janë vrarë. Nga 2 i mbajnë mend 2 paramilitarë serb, kur kanë qenë në Moskva, i kanë ndarë njerëzit të lagjës e cilët i kam njoft dhe ende i kam parasysh, dhe ka qenë një ngjarje jashtëzakonisht e rëndë.
për mu, kur sërë vi në shkollë, ka pikërisht nga ajo urë që quhet tek ura Tabokut, ku është vendosur shenja 7 maj me portretet e të vrarëve të asaj dite ku kam qenë pjesë edhe unë, edhe kjo ndoshta na bën këto gjenerata që të ja dim vlerën gjanave më shumë. Kjo arritje dëshmon se trashëgimia shqiptare është pjesë e mozaikut kulturor botror dhe se zëri i Lahutës do të vazhdojë të jehojë si dëshmi e identitetit dhe shpirtit shqiptar